Po, kemi, po. Po, besoj që po, do të ishte pyetje, e rëndësishme. A shkputëm lidhen me Xhemën, besoj e kemi shkputur. Bomba me shenjtje. Po jo, bomba me shenjtje ra herë që ta di. A kemi shkputur? Po, se kemi Xhemën. S'ka problem. Çka kishe pyet? Çka kishe pyet? Do të doja me pyetje. Kum po për shembull, unë e di se nuk ka gjendja si luftë në Ukrainë. Pa e ke po atje që shkojnë gazetarët mas ushtarëve. Ta shumë e pedi që sështë gjendja që ashtu, pa a do të mi bu kërkes këforit dhe policis me thonë, a bën më ardhë mas juve, edhe e dyta, a bën më pajis me masa mbrujtëse me antiplum. Okay. Edhe mi u shkru presa të. Unë i kom po plët gazetar, nuk dhjetë që gazetar. E ma një telefon që shtu. Që shme ditë këfori a jetë e gazetara nuk je. Se unë e ndëgjova Xhemën që tha, këfori vesh këshyrke. Po që shme dit aja i gazetarët e a nuk je. Spari e që maj punën e gazetarëve, që po e mbajnë të informuar publikun. Se s'po thu spari që maj pa mas këtë rol të dobishëm që kanë mediat kosovare, këtë medium ku jem na. Edhe pse s'po ju rol shërim shpejt tonë aty në gazetarëve,